Heshtë i pja ka një këmi video të rejë këtë radhë jena me një parodi. Se që kini pa në titull, kini me bëllojt e profesorave në shkolla. Këtë ide ka më nga youtuber i Singaporit Jian Hao. Nuk i di e thot e emri ashtu fix, po je. Frumëzoj me bëj një video t'il, ku e përzi lojnë e videos ati me pak shqiptar që e... Turli, turli, vla. Që ose një nga ish mësus të e mi e shef këtë video, nuk është për ju për su shqetsoni, kini qënë mësus shumë mirë, ama është jeshtë përgjësi. Mos harroni të bëj like dhe subscribe nëse kam ju pëlqyer kjo video për me bëu të tjera si kjo. Edhe shkojmë. Pra, teoria e Pitagorës thotë që prit, kam marrë mirë në detyrë. Po më kujtova sa harroj. Keni përbën nga faqa 37 deri te 314. Sa më sa? Ai që nuk i bën, ka më ngel. Po piju kjo vëlla. Nxënës të dashur, ka një lajm për ju. Unë jam shtatzën dhe 9 muaj të radhës, unë nuk do t'jem mësuesja juaj. Po zyshe, po ke ngel 4 herë shtatzën 3 vitet të funit, qa të bo kjo më të? Për nëjë sot e saj dite, Franca e konsideron Napoleoni si... Prezi, ku po shkoni? Para Zilja, profesor. Si mi nuk maro kur thot Zilja, kur tha mun. Rini aty. Shu, ku e lam? Në më talë, travi kjo me. Ju lutëm, nga një qëtësi, ku më ndonë t'ja pësin. Ju lutëm. Erion, mos, Erion, të lutëm. Erion. Nga një qëtësi pjasa. Pjasa, ju lutëm. Përshnet, jo, nisha të profesorit. Na topin lu një futbol, ju më kejt e pizzeria për bal. Normal që të pizzeria, për ne këshku 200 kile ti. Përshëndetje, mba qivi që keni arë. Mija juj është katastrof, ka vetëm mungesa e vetëm në të të qia. Po që e të thomër zot një më thot që o ditë për ditë shkollë dhe që ka notat mira. Nuk e di se që jo ka thonë ju, veç këtu shkollë nuk vjen, e kur vjen veç vë budaliqe. Ashtu, a? A kena ide që me bo, mërë zotni? Unë kam dy metoda për ju. Ose mi e blet arra vet, ose rife vet shpi. Nuk dua të dëgjoj as një zënë, që ose vazhdo një këshu, kam për të thërjur prindërit. Dhe të thëras edhe drejtorin, se vetëm këshu merë një vesh ju. Me duke që ju thasht të pushoni! Përshëndetje klasa, sot kina më fajnë dokumentar, kështu që shife një pëpatët në pytje në fundë më thoni. Bo dy mujë që shumë dokumentar, profesor, do përnë e mësim në. Pusha, pusha, shif dokumentarin, basa ne fojnë. Më razilja i ka unë shife në herës tjetër. Kjo ishte video ashtë për zukat përqyjë, më sarënë një bëllekja dhe subscribe, edhe shina video në radhës, bye bye!